Dhe duat veqo diçka nga jo që kolegu Armand Bajrami tha pak më parë, do t'i japim prokurorët e SPAK vetes më shumë ko apo jo për të vendosur për masën e sigurisë që do të kërkojmë për ish kryeministrin Berisha dhe për gjithë procedurën e pyesim sot Marsit Gupin, avokat e cilin na bashkohet në studio. Mirë se vija Marsit, kënaqësi që jemi ne. Kënaqësi gjithashtu edhe për mua. Çfarë ndodh me Sali Berishën, deputetin Berisha, ish kryeministrin Berisha, kryetarin e Partisë Demokratike të Grupit të Rithemelimit Sali Berisha pas heqjes imunitetit? Cilat janë hapat? Pra, nga miratimi në parlament, kuvendi i hapi rrugën, arrestimi të tij, shkresat tashmë kanë rritur në SPAK, do t'i japin vetes kohë prokurorët e SPAK apo jo? Shiko, në rastet e proceseve penale, zakonisht afatet është më mirë që sa më shpejt të ezaurohen, nga momenti që i lindë drejta, aq më mirë është në lidhje me procesin sepse është parimi i gjykimit brenda një afati të arsyeshëm kohor. Për më tej prokuratorët kanë kërkuar vet. Për më tej kanë kërkuar vet. Në këtë rast ne kemi të bëjmë me mosbatimin e një vendimi të mëparshëm. Pasi ndaj zotit Berisha as marr një vendim, e cila ka qenë masa e paraqitjes, e detyrimit të paraqitjes dhe bllokimit të pasaportës për të mos lëvizur jashtë vendit. Të cilën e ka shkelur vetëm 2 herë, pra nuk e ka respektuar. U caktua që 2 herë në muaj, pra javën e parë dhe javën e tretë, kryesisht ditëve të rëna në orën 10 mos gaboj, sepse këta janë formalitetet, duhet paraqitës, pra duhet paraqitës. Dhe në parë dhe të tretë çdo muaj. Po, pra në oficerit policisë gjyqësore çështës. Gjë që ai nuk ka vendosur të marrë as të firmosë vendimin e masës sigurimit, dhe as të mos respektojë ekzekutimin e saj. Pjesa tash që kjo masë bëhet një masë tjetër shtrënguese, unë besoj që zoti Berisha e ka ditur, sepse është formalitet ligjor. Është si puna e doktorit me recetën, nëse ti ke një gjendje të përkeqësuar, shkon te doktori, ai jep një recetë me ilaçe të caktuara, ti ato ilaçe nuk i zbaton, dihet që gjendja shëndetësore do të përkeqësohet dhe s'mund të akuzosh doktorin për recetën të cilën ti nuk e zbaton. E kuptoj. E njëjta gjë mund të themi edhe në këtë rast, ka qenë vullneti i tij, ai e ka ditur se si do shkojë. Pra, nuk është marrë direkte masa shtrënguese arrest në burg, ose arrest shtëpiak, po është marrë një masë e butë që ka qenë masë daluse, jo masë shtrënguese. Tani, çfarë ndodh pas mbritjes së shkresës në SPAK? Pas mbritjes së shkresës në SPAK, prokurorët e çështjes, kryesisht me diqë janë 2 prokurorë, po, vinin të drejtë të kërkojnë gjykatës aplikimin e një mase rënduese, që është arrest shtëpiak ose arrest në burg. Ku ja dërgojnë? Mendoj që do të merret masa e arrestit shtëpiak. E përjashtojmë arrestin në burg? Po, për shkak të disa rrethanave. Është i padënuar më përpara. Ato kanë thënë edhe të hënë në Këshillin e Rregullores dhe Mandateve që ne do t'i kërkojmë të dyja. Po pra, të dërgojnë të dyja, po masa arrest në burg kryesisht merret për persona që kanë rrezikshmëri shoqërore të lartë. Pra bëhet fjalë për persona që janë dënuar më përpara, persona që mund ndikojnë në lidhje me dëshmitarët, faktet, provat dhe kanë bërë mosha. Zoti Berisha është mbi 70 vjeç, është i padënuar më parë. Ka disa rrethana lehtësuese. Po, është një arsim, zaton arsim të lartë, është familjar etj etj, nuk e dim se si e ka gjendën shëndetësore, sepse kur ke një gjendje shëndetësore që ke nevojë edhe për një ndihmë mjekësore ose ilaçe, prapë aplikohet gjithmonë masa më e butë për shkak të parimit të humanizmit. Dhe unë mendoj që do merret masa e arrestit të shtëpiak. Pati një lloj nxitimi, të paktën kështu e shohim ne sepse kjo është një çështje e rëndësishme që ka marrë vëmendje mediatike dhe publike, por nxitim nga miratimi në kuvend, kuvendi më pas shkresën e dërgon brenda 2 orësh në SPAK apo kështu funksionon. Pra edhe nëse do ta kemi sot një vendim, mund quhet i nxituar apo jo? Jemi brenda. Këto janë rrethana sugjeste nëse të cilat mendoj që nuk kanë të bëjnë me thelbin e çështjes. Shikoj, sepse është folur shumë herë, kodi i procedurës penale dhe këtu ka një diferencë, këta që kanë imunitet se janë të privilegjuar, në momentin që ti e personi marrë në hetim, mund të merë dhe masa e siguris pa ju njoftuar personet, dhe thjesht njoftohet aplikimi masës. Konkretisht, janë dakord që këto ndodhin për persona që kanë rrezikshmëri të lartë shoqërore, kryesisht për shembull shefa karteles e tjerë, por mund edhe kodi i procedurës penale lejon edhe këtë, pra mund të merret masa sigurimi dhe pa u njoftuar tek zoti Berisha për shkak të pasjes së imunitetit. Nuk mund të bëhet marrja masës sigurimit pa u njoftuar sepse ka imunitet. Kjo ka qenë diferenca. Pra nuk është si qytetar të zakonshëm dhe thjesht Republikës së Shqipërisë, po për shkak të detyrës dhe funksionit që ushtron, ka një pengesë administrative ose ligjore. Dakor, zoti Berisha si njoftohet për vendimin? Në adresën e shtëpisë, në adresën e Selisë Partisë Demokratike, apo për seancën kudo merret, se kemi një seancën. Prokurorët e SPAK-ut do kërkojnë zvendësimin e masës. Ne fyeta çfarë ndodh me këtë procedurë? Tek një gjyqtar që ka marr masën e mëparshme. Detyrim paraqitje. Dorëzojnë rrethanat, pra që faktet janë që ai nuk ka zbatuar vendimin e mëparshëm të masës sigurimit. Në momentin që gjykatësi pranon masë më dërënduese, pra masën tjetër që është arrest me burg ose arrest shtëpiak, nëse merret masa arrest shtëpie, zoti Berisha duhet ose avokati vet për
përfaqësuesit ligjor, duhet të deklarojnë adresën se ku do jetë ai, pra cila është adresa banimit dhe ku do e kryej ekzekutimin e këtij dënimi. Më pas prokurorët në varësi të adresës dhe të rajonit që e ka në jurisdiksionin e vet, dorëzohet ekzekutimi i vendimit i masës sigurimit dhe bëhet kontrolli i banesës qoftë zoti Brisha është aty apo jo nga oficerët e policisë. Dhe ekzekutohet më njëherë? Nga momenti që merret vendimi i masës, ekzekutohet në mënyrë të menjëhershme. Çdo vendim masës sigurimi ekzekutohet në mënyrë të menjëhershme. Nëse vendimi merret sot, hyn në fuqi nga sot. Nga momenti që merret vendimi, pra nga momenti që gjyqtari e shpall, vendimi fillon të ekzekutohet. Del vendimi i shkurtuar, që është thjesht dispozitive dhe çfarë është marrë dhe brenda 2 ose 3 ditëve del dhe zbardha, pra është hetimi i vendimit. E kuptoj. Por ekzekutimi i vendimit fillon që nga momenti që gjyqtari i masës sigurimi e shpall. Dakor. Unë vetë kam bërë një gabim sot në mëngjes, teksa votohej preshen imuniteti zot Berisha thashë që ndërpritet mandati. Nuk ndërpritet në fakt mandati. Iqet imuniteti për është deputet për pa imunitet. Vazhdon të ushtrojë funksionin e deputetit, por nuk ka imunitet që pengon veprimet procedurale të cilat kufizojnë ose ndalojnë lirinë e tij. Dhe ku ndërpritet mandati? Pra, cila është pika e kthesës më pak, vetëm kur ne do të kemi një vendim të formës së prerë apo kërkon kohë? Do kërkon kohë derisa të merret vendimi i formës së prerë që të futet ligji dekriminalizimi që njerëzit të cilët kanë vendim gjyqësor të formës së prerë nuk lejohet të ushtrojnë funksionet publike. Domethënë ajo është pjesë formaliteti tjetër, po ai debat fillon mbas përfundimit të gjykimit. Deri atëherë. Si do të funksionojë arresti i shtëpisë? E marrim të mirë që në këtë masë më të butë se arresti me burg për zotin Berisha. Do të jetë trajtimi një si për çdo person tjetër nën akuzë, nën hetim, arrest shtëpie. Është një nga parimet kryesore të gjithë legjislacionit, jo vetëm në Shqipëri, por të gjithë botës, që paraligjet janë të gjithë barabartë. Dhe mendoj se kështu do vlejë për rastin e zotit Berisha, pavarësisht mënyrës që më shumë janë marrë me cilësinë e tij si lider i opozitës, sesa si person emër mbi emër dhe ballafaqimin e veprën penale. Ku ti referohen? Edhe avokatëve të zotit Berisha? Po sepse ata flisnin në këshillin e mandateve, kur diskutua që të kalonte çështja në seancë mbi heqjen e imunitetit, ata flisnin mbi respektimin e kodit të procedurës penale dhe mbi respektimin e kushtetutës ligjit etj. Dhe duke qenë avokat, aty kaluan nga roli i avokatit në rolin e çirakut logjik, sepse i drejtoshin pra zoti Berisha, lideri i opozitës, procesi i marr ndaj liderit të opozitës, ndërkohë që ai nuk është lideri i opozitës, se ka disa parti opozitare, dhe nuk është se vullneti të gjithave që është lider. Dhe kjo është thjesht një eufemizëm, mendoj unë, që ta konsiderohet si njeriu që i përfaqëson të gjitha. Pra u mundohet ta kalojnë nga një çështje ligjore, në cilat ata deshin stisin në lidhje me dispozitat ligjore, e kaluan në një çështje politike, duke kthyer në letërsi. E kuptoj. Ndërkohë, kufizimet që zoti Berisha do të ketë nëse do të merret kushte, shikoj, janë të njëjtat kushte që ke në arrestin me burg, thjesht nuk e ekzekuton vendimin në burg, e ekzekuton në banesën tënde. Ky është ndryshimi dhe vlen të gjitha rregullat që vlen në moment që ti je në burg. Për të qartësuar. Komunikim vetëm me familjarët. Komunikim lejohet vetëm me familjarët, nuk i lejohet dalja përveç rasteve kur mund të ketë probleme shëndetësore dhe duhet të njoftohet më njëherë komisariatin në varësi të cilit dhe prokurorët gjithashtu i çështjes, që të lejohet lëvizja ose të jenë në drejt lëvizjes, që mos konsiderohet si thyrje e ekzekutimit dënimit. Dhe gjithashtu nuk i lejohet dalje në media ose pra, në rrjetet sociale. Pra, komunikime të drejtë për drejta. Po. Në rrjetet sociale. Ka qenë një diskutim se kur ta vendoste për shembull banes Selin e PD-s dhe të ekzekutonte aty dënimin, por nuk e lejonte ligji sepse në zyrën e banesave është regjistruar apartamenti në pronësinë të cilit është vetë pronar zoti Berisha dhe do ekzekutohet vendimi në adresën e tij zyrtare. Vizita mund të pres? Vizita mund të pres, si familjarët e vet kuptojnë.